Po, kjo lloj qasje edhe kjo lloj debati LDK ka me vazhdu, na kena me. Në pushim i përkohshëm, me fjalë tjera. Po vërtet, për vërtet, unë jam njëri prej atynve, unë jam njëri prej atynve, kolegët e mi e din, unë edhe këtu qysh flas, unë edhe mrena kur flas me ta flas kështu, pak ma ashpër ndoshta, unë e flas ato që me ne e flas, i pëlqej, s'i pëlqej dikuna, unë e di pse jam LDK, unë e di pse jam LDK, pse rri LDK, LDK kanë ardhë shumë, më kanë gjetë aty. Kanë me shku shumë, kanë më mlonë aty. Në këtë kolegëve të mi thëmë njëjtë. Ne këtu kemi, na përfaqësojmë politikë nacionale, na dojmë atdheun. Republika e Kosovës është kompromisi i madh i shqiptarëve dhe i dhembshëm që e këna bo karshi të tjerëve. Bile kanë pas edhe asi kategorie që kanë me ardhë, kanë me shku, kanë me kthy, kanë me gjetë aty. Po, na përfaqësojmë diçka, na përfaqësojmë vlera. Kjo familja janë politike. Edhe në familje, sikur në familje biologjike, sikur në fis, nuk janë krejt anëtarët e familjes që punojnë barabar, që punojnë ma shumë, dikush ma shumë, dikush. Ju rrinë që ta që u apo ma zgjedhjeve, nëse si arrin qëllimet shkojnë? Unë e besoj se në politikë ka rregulla dhe do të më respektu. Suksesi, vetëm suksesi të determinon, edhe në kohë edhe në mandat. Unë e besoj në mandat fitum gjithmonë, do të me respektu. Na e dim kjo që.